Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm sigurisht që do të fokusohemi sërish tek tensioni i shtuar në kufirin mes Kosovës dhe Serbisë. Në këtë cikël emisionesh ju kemi sjellë reagimet e politikanëve më të njohur shqiptar dhe figurave të njohura të jetës publike atje. Ndërsa sot un kam kënaqësinë që në lidhje direkte nga Beogradi të jetë avokati dhe politikani i njohur serb Čedomir Stojković. Zoti Stojković, shumë faleminderit vërtet, zotëri, që gjetët kohë të bisedonit me ne. Shumë faleminderit që më ftuat, është gjithmonë kënaqësi. Faleminderit. Zoti Stojković, doja t'ju citoja ju rreth çështjes kryesore që po diskutojmë këtu, në lidhje me sulmin në veriun e Kosovës. Ju jeni shprehur. Nuk ka asnjë dyshim se presidenti serb Aleksandar Vuçić dhe kreu i shërbimit sekret serb Aleksandar Vulin ishin organizatorët e sulmit terrorist në veriun e Kosovës. Çfarë dini ju që ju bën ta thoni kaq qartë dhe kaq hapur? Well, first of all, I know how this government in Serbia works. And this government in Serbia, unfortunately... Së pari e di si funksionon qeveria në Serbi. Kjo qeveri në Serbi fatkeqësisht përdor të njëjtat metoda ose metoda pak të ndryshme se Miloševići në vitet 90. E di sa njohuri ka inteligjenca sekrete serbe. Shërbimi sekret serb për çdo armë në Serbi dhe sidomos në fjalë është armë e rëndë si raketat, bombat, minat e të tjera. Weapon in Serbia, and especially if it's heavy weapon in the question, like rocket launchers, bombs and mines, and etc. Also, this is the state where we don't have democracy. Ky është shteti ku nuk kemi demokraci dhe një njeri është në krye të çdo gjëje. Ky njeri është Aleksandar Vučić. Shërbimi sekret serb ka për detyrë të di të gjithë këtë përgatitje dhe njeriu në krye të shërbimit sekret serb është Aleksandar Vulin, shoku i ngushtë i Aleksandar Vučić. Sepse e di si mendon Aleksandar Vučić, deklaroi me bindje se gjithçka ndodhi në atë manastir në Kosovë ishte organizuar nga Aleksandar Vučić dhe Aleksandar Vulin. And because I know how Aleksandar Vučić think, I am firmly stating that everything what happened in that monastery in the Kosovo was organized by Aleksandar Vučić and Aleksandar Vulin. And we need to know that Duhet ta dim që kanë disa plane të ndryshme, por forcat e sigurisë së Kosovës i ndaluan këto plane dhe kapën hajdutin në flagrancë. Tani shohim sjelljen e një hajduti që është kapur në flagrancë. Cut a thief on the act. So now what we see is the behavior of a thief who is discovered in his act. I see. Talking about the plan that you mentioned. Kuptoj. Me që jemi tek planet që përmendet në këtë përgjigje, zoti Stojković, doja të citoja prap një fjali tuajën. Ju keni thënë, truproja e drejtorit të shërbimit sekret Vulin u vra duke organizuar skenarin e Donbasit dhe të Krimes në Kosovë bashkë me Milan Radojčićin. Pra, këtë donin të bënin ata në veri të Kosovës? What they wanted to do in the northern part of Kosovo? Of course, everyone who wanted to see can see that this is the copy Donbas-based Kosovo. And the first clue for it is a behavior of Serbian major media. Media in Serbia Sigurisht, të gjithë që donin të shihnin, do të shohin që ky rast ishte kopja e atij të Donbasit, por në Kosovë. Dëshmia e parë për të është sjellja e mediave të mëdha serbe. Media në Serbi po përgatiste shoqërinë serbe për një muaj, madje edhe për një vit për këtë ngjarje. Në Serbi nuk e di sakt, kemi për 7-8 muaj krye titujt si Kurti është vrasës, Shqipëria do të masakroj serbët, Kurti do gjakun serb, Kurti do të bëjë gjenocid te serbët. Kjo që shohim në mediat serbe është saktësisht e njëjta që pam në mediat ruse më 2014-ën. The same what we saw in the Russian media in the 2014. So the first step is to prepare public opinion
for something that's Hapi I parë është të përgatisim opinionin publik për diçka që dikush e ka trajtuar jetën e rusëve në Donbas dhe serbët në Kosovën e Veriut, pastaj të fusim brenda grupe të armatosura dhe ta portretizojmë si të ishte një rebelim I njerëzve në Donbas dhe rebelim I njerëzve në Kosovën e Veriut, sepse ishte I orkestruar dhe I organizuar nga Moska dhe në këtë rast nga Beogradi. Ky është plani. Why it is not, because it was orchestrated and organized from the Moscow, and in this case, from the Belgrade. So this was the plan. I see. Kuptoj. Zoti Stojković, përsëri dua të citoj një fjali të rëndësishme tuajën që e keni publikuar në rrjetet tuaja sociale, ku keni thënë: drejtori I Agjensisë së Informacionit të Sigurisë, Aleksandar Vulin, është numri 1 në listën e agjentëve të Putinit në Serbi, ndërsa Milan Radojčić është numri 9 në listën e agjentëve të Putinit në Serbi. A mendoni ju megjithatë që edhe shërbimi sekret rus qëndron pas këtij sulmi të përbindshëm dhe jo vetëm Agjencia e Informacionit të Sigurisë së Serbisë? We need to portray this very clear, because many people, especially on the West, have wrong picture of the situation in Serbia. So everybody heard that Serbs from the era of Aleksandar Vuçić, the Serbs states, I quote, Serbs and Russians. Këtë duhet ta portretizojmë shumë qartë, sepse shumë njerëz, sidomos në Perëndim, kanë një ide të gabuar të situatës në Serbi. Pra, të gjithë e dëgjuan që serbët nga epoka e Aleksandar Vučić, shtetet serbe, po citoj, serbët dhe rusët janë vëllezër. Kur themi se shërbimi I inteligjencës ruse qëndron pas asaj që ndodhi në Kosovë, duhet të pranojmë se nuk është si mjeshtri me marionetat. Kjo është si lidhja vëllai I madh dhe vëllai I vogël. Janë në të njëjtën detyrë, duan të bëjnë të njëjtën gjë. Vëllai I madh e ndihmoi vëllain e vogël për t'u bashkuar në një farë mënyre. Në këtë mënyrë, vëllai I madh, që është Rusia dhe shërbimi I inteligjencës ruse, e ndihmoi Serbin të organizojë atë grup për të vlerësuar cilët njerëz do të jenë pjesë e grupit dhe sidomos në hapin e dytë filluan të përcjellnin propagandë të tmerrshme, që është e njëjta me propagandën në Rusi, sipas Donbasit. Pra në orët e para të krizës së re në Kosovë, kanalet e telegrameve ruse filluan të deklaronin se operacionet e veçanta serbe në Kosovë sapo kanë filluar. Qëllimi është të mbrojmë njerëzit në veri të Kosovës, ndaj këto janë saktësisht fjalë të cilat përdori Rusia dhe Vladimir Putin për të justifikuar sulmin e tij kriminal në Ukrainë. Pra, këto dy shërbime inteligjente dhe këta dy shtete po bashkëpunojnë si vëllezër. The goal is to protect the people of the north of Kosovo. So this is exactly the words which Russia used and Vladimir Putin used to justify his criminal aggression in Ukraine. So those two intelligence services and those two states actually are cooperate as brothers. I see. Mr. Stojković. Kuptoj. Zoti Stojković, ushtria serbe, sipas Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe burimeve ushtarake të Bashkimit Evropian, është e vendosur përgjatë kufirit, edhe pse e din fare mirë që nuk mund të futen në Kosovë. Doja të dija opinionin tuaj. Përse u dislokuan kaq shumë forca ushtarake, kur e din fare mirë që nuk mund të fillojnë një luftë me NATO-n, me KFOR-in, me Kosovën apo me askën tjetër në rajon? Anybody else in the region, basically. Listen, in 2014, Russia put military on the border with Ukraine, and those military didn't enter Ukraine officially, but they have a very important task. Dëgjoj, më 2014 Rusia futi ushtri në kufirin me Ukrainën. Këto ushtri su futën zyrtarisht në Ukrainë, por kishin një detyrë shumë të rëndësishme. Nëse keni shumë ushtar kufitar, në këtë mënyrë, inkurajoni njerëzit në Donbas dhe në këtë rast, inkurajoni njerëzit në veri të Kosovës për të filluar konfliktin e armatosur dhe të bëhen pjesë e luftës së re. Sepse nëse jeton në veriun e Kosovës dhe mendon se askush s'do të ndihmojë, do ta mendosh dy hera do të pëlqejë bashkimi ushtarak I Milan Radojčić.
por nëse ke tanket serbe pas shpine, artillerin dhe avionet serb, po ashtu dhe mira ushtarë serb, do të mendosh, në rregull, kjo është mundësia jon, dalim të luftojmë sepse nëse diçka shkon keq, kemi ushtrin serbe pas shpine. Kjo është arsyeja pse ushtria serbe është e vendosur në kufi të Kosovës. Then your state of mind it is, okay, this is our chance, let's go fight, because if something gets wrong, we have Serbian army behind our back. So this is the reason of deployment of Serbian army on the border of Kosovo. You are very clear, Mr. Stojkovic. Jeni shumë i qartë, zoti Stojkovic, por doja ndihmën tuaj për të kuptuar më mirë mendësinë e mas medias në Serbi dhe të opinionit publik, nëse mundemi. Vuçiçi shpalli ditëzie kombëtare për terroristët e vrarë në aksion në veri të Kosovës. Çfarë tregon kjo për mendësinë e presidentit Vuçić nga njëra anë, për mendësinë e qeverisë së Beogradit nga ana tjetër dhe për perceptimin që merr opinioni publik në Serbi nga ajo çka ndodhi ose çfarë ndodh në veri të Kosovës? Serbia gets from what is happening or what happened in the north of Kosovo. First, all of us need to be aware that Aleksandar Vučić Së pari, i gjithë populli ynë duhet të jetë i vetëdijshëm që Aleksandar Vučić është kapur në flagrancë, por ai nuk do të ndaloj. Kjo është një situatë ku dikush i ndërpreu planin, pra do të ecë përpara dhe kështu do të portretizojë në Serbi që ata sulmues nuk ishin terrorist, por viktima. And by that, he want to portray in Serbia that those attackers are not terrorists, but the victims. Ose luftëtar për liri. Si? Ose luftëtar për liri, siç e konsideron veten Radojčići. Himself. Yes, and he want to put this image in the mind of the Serbian people, because if he put that image strongly in the mind of Serbian people, then we'll... Po, dhe ai do të krijojë këtë imazh në mendjen e popullit serb, sepse nëse e ngulit fort këtë imazh në mendjen e popullit serb, atëherë do të ketë mbështetje për zhvillimet e ardhshme dhe për planet e ardhshme. Kjo është arsyeja e vetme përse i portretizoi në këtë mënyrë. Duhet të kuptojmë sipas ligjit serb, jo sipas ligjit kosovar. Sipas ligjit serb, ata janë terrorist, ata janë kriminal. Nëse kryejnë vrasjen e policit, dënimi është e pakta 10 vite deri në burgim të përjetshëm, sipas ligjit serb. Ne pam që përpos këtij fakti, askush nuk e përdori këtë ligj për të burgosur njerëzit në Serbi. By Serbian law, and as we can saw, despite that fact, nobody used that law to put those people in jail in Serbia. I see. Mr. Stojkovic, I want to Kuptoj. analyze Zoti Stojkovic, doja të analizoja një tjetër fjali tuaje në rrjetet sociale që na kalon menjëherë në dimensionit politik të kësaj krize. Ju keni thënë, ambasadat perëndimore e besuan gënjeshtarin Vučić. Sa më shumë që i gënjente Aleksandar Vučići, aq më shumë e besonin diplomatët perëndimor. Kjo është një akuzë goxha e rëndë ndaj diplomatëve perëndimor që po merren me dialogun. the Western diplomats that are handling the dialogue. Yes. Aleksandar Vučić was the minister. Po, Aleksandar Vučić ishte ministri i propagandës së Slobodan Milošević. Aleksandar Vučić mori pjesë në organizimin paraushtarak në vitet 90. In the 19s. E drejt. Aleksandar Vučić received the medal of Vladimir Putin. And despite all of those facts, some on the West behaved like... Aleksandar Vučić mori medalje nga Vladimir Putin dhe përpos këtyre fakteve, disa nga perëndimi u sollën sikur ai është Mahatma Gandhi, pra as mund të bashkëpunosh dhe të flasësh me kriminalin me të njëjtën mendësi me të cilën flet me akademikët ose me shkencëtarët. Aleksandar Vučić është ai që është i tillë që nga fillimi i karrierës së tij politike. S'ka ndryshuar fare besimet e tij, si ka ndryshuar fare mënyrat e tij. Ka ndryshuar vetëm pak metodat për të kënaqur veshët e diplomatëve perëndimor. Kjo është superfuqia e tij, është gënjeshtar i mirë. Duhet ta kuptojmë dhe të përballemi me këtë. Methods just to satisfy ears of the Western diplomats. So this is his superpower.
he is good liar. And we need to understand this and we need to deal with this. Why do you think President... Pse mendoni atëherë se perëndimi e toleron presidentin Vuçić? Arsyeja më e dukshme është për ta shkëputur atë nga Rusia, por përmes shpjegimit tuaj, zoti Stojković, duket se nuk ja kanë dalë as pak, ose thënë drejt për drejt dhe haptas, nuk kanë arritur as ta kuptojnë dhe të zgjidhin situatën me zotin Vuçić në mënyrën e duhur. And addressing Mr. Vuçić in the proper way. Yes, because Po, sepse duhet të kuptojmë që dikush po përpiqet të bëjë të njëjtën gjë me zotin Lukashenko. Ka pasur sukses? Lukashenko. And is there any success? No. Jo. Of course there is not any success. So why somebody think that there will be any progress with Aleksandar Vučić? And we need to understand Sigurisht që s'ka pasur sukses. Pse mendojnë që do të ketë arritje me Aleksandar Vučićin? Duhet të kuptojmë, mësuesi Aleksandar Vučić është Vojislav Šešeli. Vojislav Šešeli është ende i pranishëm në çdo televizion të rëndësishëm në Serbi, edhe me simbolet ruse dhe flet në favor të Putin dhe justifikon sulmin e tij kundër Ukrainës. Ai akoma ushqen urrëtie për NATO-n dhe Perëndimin. Aleksandar Vučić e lejon ta bëjë këtë. Pse? Sepse Aleksandar Vučić mendon njësoj si Vojislav Šešeli. Pra, Perëndimi ka dështuar. Duhet të kuptojmë që çdo aktivitet diplomatik që nga 2014 deri tani është thjesht dështimi i diplomacisë perëndimore. So the West has failed. So we need to understand that every single diplomatic activities from 2014 until now, it is just failure of Western diplomacy. Mr. Stojković, I'm sure you have followed the... Zoti Stojković, jam I sigurt që e keni ndjekur retorikën e kryeministrit të Republikës së Kosovës Albin Kurti, I cili ka folur shumë hapur dhe shumë ashpër do të thoja kundër zotit Miroslav Lajçak, të dërguarit të posaçëm të Bashkimit Evropian në rajon, duke e akuzuar për një anshmëri, duke e akuzuar për mbështetje ndaj Serbisë dhe interesave serbe në dialog. Kjo ngjarje e ndodhur në Banjska dhe në pjesën veriore të Kosovës. Ai I jep të drejtë kryeministrit të Kosovës dhe qëndrimit të tij politik deri tani? Attitude so far. Yes, of course, I think Po, sigurisht, mendoj se zoti Kurti ka të drejtë. Kemi një paradoks. Zoti Lajçak është nga Slovakia apo jo? Slovakia. E vërtet. Slovakia nuk e njeh pavarësinë e Kosovës apo jo? Kosovo, right? Correct. E vërtet. So somebody who do not recognize independence of Kosovo. Pra, dikush që nuk e njeh pavarësinë e Kosovës është në krye të dialogut midis Serbisë dhe Kosovës përpos faktit që Amerika, Britania dhe të gjitha fuqitë e mëdha e njohin pavarësinë e Kosovës. Pra, si ndodhi kjo? A përmendsh që dikush e ka përkrahur atë ndikim për të vënë disa diplomat në disa pozicione vetëm për të arritur qëllimet që nuk janë qëllimet e Bashkimit Evropian dhe nuk janë qëllimet e NATO-s Amerikës, veçanërisht nuk janë qëllimet e Serbisë, nëse flasim me sinqeritet. Are not the goals of European Union and they are not goals of the NATO and America, and especially it's not goals for Serbia if we speak in honest language. Mr. Stojković, you are a respectable politician. Zoti Stojković, ju jeni politikan dhe avokat I respektuar në Serbi. Doja opinionin tuaj të sinqert. Përse po këmbgul kaq shumë Aleksandar Vučići, të paktën gjatë ditëve të dialogut për asociacionin e komunave me shumicë serbe në veriun e Kosovës, pse është ai aq I vendosur për t'i përfshirë të gjithë ata atje? Ky është I vetmi kusht madje për të vazhduar me dialogun në të ardhmen. In addressing everybody, basically that is the one and only condition that we move ahead with the dialogue in the future. We need to understand that we don't have any problem between Serbian municipality communities. Pristina wants to establish this,
Belgrade want to Duhet të kuptojmë se nuk kemi asnjë problem mes komuniteteve të komunave serbe. Prishtina do ta rregullojë këtë, edhe Beogradi do që të rregullohet. Ndryshimi qëndron te mënyra, në cilën mënyrë dhe në cilin nivel autoriteti. Pra Aleksandar Vuçić do të krijojë asociacionin e komunave serbe me autonomi të lartë për të pasur një situatë ngjashme me Bosnjë-Hercegovinën për Republikën Serbe. Ai do ta përdorë atë entitet për të ndikuar te politika dhe vendimet kryesore në Kosovë. Pra, nëse ka komunitete të komunave serbe të cilat do të lidhen shumë fort me Beogradin, atëherë Beogradi mund të ketë pak kontroll mbi Kosovën. Prandaj e kërkon ai këtë. Mendoj se Perëndimi mori një vendim madhor. Kishim një luftë. Connected in a very strong way with the Belgrade, then Belgrade can have a little control on the Kosovo. This is why he wants to have this thing. So I think West made major decision. You know, we had a war. The consequence of the war is Pasojë e luftës është pavarësia e Kosovës. Kjo është pasoja e luftës. Kosova është e pavarur për shkak të luftës, për shkak të rezultatit të luftës. Nëse kjo është situata, nëse jeni në perëndim dhe jeni diplomat perëndimor, duhet të keni si qëllim që Serbia ta njohë pavarësinë e Kosovës. Nëse Serbia nuk e njeh pavarësinë e Kosovës, do të kemi çdo vit situata të tilla, sepse nëse Serbia nuk e njeh pavarësinë e Kosovës, sot është organizat paraushtarake në manastirin e Banjskës. Nesër do të jetë ndonjë organizat paraushtarake 20 kilometra në lindje ose në veri. every year situation like this, because if Serbia do not recognize independence of Kosovo, today's paramilitary organization in Manastir Banjska, tomorrow will be some paramilitary organization 20 kilometers east or north. So the only thing that stops fighting E vetmja gjë që ndalon luftën, konfliktet dhe çdo gjë tjetër është njësoj si në Kroaci, në Sloveni, dhe kjo është njohja e pavarësisë së Kosovës. Ta fusin Kosovën në organizatat ndërkombëtare dhe kështu, nëse Serbia e lejon dhe e ndihmon Kosovën për të qenë pjesë e organizatave ndërkombëtare, sidomos Kombet e Bashkuara, kështu Serbia do të deklarojë që nuk do të fillojë konflikte në Kosovë kurrë në të ardhmen. by that Serbia state we don't want to engage in the Kosovo conflict any times in the future. Zoti Stojković, jemi shumë afër zgjedhjeve të reja politike që do të organizohen në Serbi nga fundi i këtij viti. Deri më tani nuk kam gjetur asnjë parti politike që do të marrë pjesë në zgjedhje dhe që është një lojtar i rëndësishëm politik në Serbi, e cila do të bëjë saktësisht këtë që thatë ju, do të njohë pavarësinë e Kosovës. Nëse filloni një fushat politike në Serbi, duke propozuar të njihet pavarësia e Kosovës, nuk mendoj se do të ndodhë që një parti politike do të ketë vota të mjaftueshme që do të mund të përfaqësohet në parlament. A jam i saktë apo gabohem? Am I right or am I wrong? Yes and no. Because this is the Po dhe jo, sepse kjo është një pyetje e sofistikuar. Shikoni, Serbia ka forca politike pro-evropiane. Unë jam njëra nga ato. European political forces. I am one of them, and I know dozens of colleagues who would support me. But we are living in the pro-Russian Serbia. Njoh me 10 kolegë që do të përkrahnin, por po jetojmë në një Serbi pro-ruse. Çdo fond, çdo qasje në kërkime për ne është ndërprerë. Nuk kemi qasje në asnjë lloj kërkimi, nuk kemi qasje për parat, nuk mund të përfshihemi në aktivitete politike. Çfarë bëjmë ne? Po jetojmë jetën tonë, po bëjmë punën tonë. Tani duhet të luftojmë politikisht, por kur? Unë jam në punë, jam në zyrë, prandaj na duhen para për të drejtuar fondet politike. Nëse do të kishim para, do të kishim organizata të mëdha politike që do të kishin në plan, si një nga pikat njohjen e pavarësisë së Kosovës, futjen e Kosovës në Kombet e Bashkuara dhe kështu të krijojmë paqen e qëndrueshme në Ballkan. That would have as a plan to as one of the things to recognize Kosovo independence, to put Kosovo in the United Nations, and by that to create the lasting peace in Balkan. Those intelligence services which are controlled. Ato shërbime inteligjence që kontrollohen nga njësi pro-ruse si Aleksandr Vulin, po bëjnë detyrën e përditshme të na përjashtojnë nga çdo lloj fondi.
Pra sa herë që organizohemi dhe fillojmë të marrim pjesë, të mbledhim para për luftën tonë politike, shërbimi i inteligjencës serbe futet dhe pret çdo lidhje, ndërmerr disa veprime të vogla dhe të fsheta dhe ne ngelemi pa para. Kjo është arsyeja pse kemi pamjen e gabuar të Serbisë. Nuk mund të ndodhë që vendet evropiane të kenë 100% parti proruse, apo 100% parti politike që nuk kuptojnë situatën në terren. Ne jemi këtu, por s'kemi burime. So cannot be that European countries have 100% pro-Russian parties or 100% political parties that they not realize the situation on the field. We are here, but we don't have resources. I see. Mr. Stojkovic, E kuptoj. Zoti Stojkovic, si e shihni ju evolucionin afatshkurtër të dialogut? A do të ketë më dialog pikë së pari? Si do ta menaxhojnë të dyja palët situatën e re të krijuar së bashku me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës? how will they handle the new situation under the guidance of the European Union and the United States of America? There will be no dialogue. If Mr. Vuçić meets Mr. Kurti, there will be some kind of talking, but there will be no dialogue. Because in this situation, Alexander Vuçić will have behavior as a thief who is get caught on the act. And as we see... Nuk do të ketë dialog. Nëse zoti Vučić takon zotin Kurti, do të ketë disi bisedime, por jo dialog, sepse në këtë situatë, Aleksandar Vučić do të sillet si hajduti që është kapur në flagrancë. Siç shohim në mediat serbe, ai nuk e portretizoi atë aktivitet në Kosovë si aktivitet terrorist, nuk arrestoi asnjë për vrasjen e policisë të Kosovës dhe në këtë situatë, kryeministri i Kosovës ka shumë të drejtë të thotë: si pret të pranoj dialog me ty nëse ti vret policët tanë dhe vrasësit janë në territorin tënd, por nuk i arreston? Si mund të vazhdoj me këtë dialog? Unë pres se nuk do të ketë dialog dhe besoj fort se zgjidhja e vetme për këtë situatë është presioni i Bashkuar Perëndimor në regjimin e Aleksandar Vučić dhe ta detyroj atë regjim të bëjë veprimin e fundit. Nëse nuk duan të bëjnë veprimin e fundit, që është njohja e pavarësisë së Kosovës, atëherë Perëndimi duhet të vendosë sanksione të rënda mbi atë regjim, sepse ky regjim nuk kupton asgjë tjetër përveç forcës. On the regime of Alexander Vučić and to force those regime to make the final act, and if they don't want to make the final act, and that is the acknowledgement of Kosovo independence, then West must put that regime under heavy sanctions, because this regime do not understand anything else except force. And what we saw in the previous Në muajt dhe vitet e kaluara, pam që sa herë rritej përshkallëzimi, aeroplan mbajtëset e SBA-s ishin në detin Adriatik dhe ky është mesazhi i dhunës. Çdo të ndodh nëse Serbia fillon të zbatojë dhunën. Pra kemi nevojë që ky mesazh të jetë më i fortë në mënyrë që të krijojmë paqe në Ballkan dhe njeriu i vetëm që është kundër kësaj paqeje është regjimi i Aleksandar Vučić. Nuk ka tjetër regjim në Ballkan që do luftë dhe konflikt. In the order to create peace in the Balkan, and the only person who actually is against that peace is the regime of Alexander Vučić. There is no other regime in the Balkan who wants war and conflict. Zoti Čedomir Stojkovic, shumë faleminderit vërtet zotëri për kohën që ndat me ne dhe për opinionet tuaja të drejt për drejta. Ju uroj shumë suksese në zgjedhjet që po afrojnë në Serbi. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit dhe ditë të mbar. Një përshëndetje për teleshikuesit tuaj. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin tonë të radhës, nga unë Franko Egro, faleminderit për vëmendjen me cilën na ndoqët dhe miru takofshim.